Mos po natesh. Jo, e nuk jo. Allah, po më duket pak po. Unë e pezamaritin vete e të po që as jam të mujtë mu lujtën. Nashta edhe të natesh, të nejtë më një vend. Jo, gruja. Unë nuk jam të njerët, po. Se jam me që të racë. Shka me ba qështu në shkryti Zotit, ti ratë unë qështu. Pasha Allahin pi venit së po luna, a qafa, a kamta, krejt. Trupi të më dhimtën. Shka me ba? Shka me ba i gru, vjetë jam pyqe. Ja, po për dikon si shin kon vjetë, po. Shka me bo neve na gjetë qështu. Po. Pe shkryke Zoti me hjekën Po, qështu. kjo punë i gru. Gjithë kjo vakt shkoj s'ka kur gjasë. S'po sillet kërkush knej. Po, kur të vinë, vinë. S'ki shka me bo, do të me nejt me këqyrë qështu. Po, bre, po me këqyrë, po, po. Jo, bash e hjeshme se. Shka po ta nona qona, qështu zhag hi që shkoj të bi diçka. Ja, ja, kush. Je qika nashta dikurë në bën i farë dërmoje. O që e, ha? Është kjo. A mojtët jo? A, ku na mojtëm dyqysh, dyqysh, po te ku ke e bia, mujta. Ku kesh une, kesh ku kesh, s'jem të pse me përmen me ty. Qysh, maj, qysh ashtu? A penina njeri. Oh, po një mos njefsha mo. A se- Mos nefsh mo. Mos njefsha mo. Oj bi, mo nëna mo se s'ban ashtu me thonë, qysh? Kush të pas ka pun pot kështu? S'm ka pun pat kërkush, ju e dini gjithë qysh jem konë. Mos më bëni nishin pyetje sa erdha ku je konë, qysh je konë, pse je konë. Të ke fundit kur gjo s'm kene. Qysh moj po na të kena rritet, kena mojt na të mojtë me që jetë në i bon një kashure. Ju më keni rrit, ma pas ki jep një copë bukë, non baba s'joni s'më bojë. Po shka je të thonë i bia jo. Qka jem të thonë që të qetu e një? Qka jem të thonë? Se pas ke dite, e qka jem të thonë vetë ka. E di fort mirë të, sa jem me ju ja jo. Jo s'm keni bo, kur gjo s'm kene. Ku për neve. Po Shka me bo që kom met këto në, kom met me juve. Po jo me s'ke met, po na të kena marrë, të kena rritë, se qysh rritet një fëmijë i bi. Po ju Ta keni marrë rrit, jo, po na jo. nona s'bo asnjonin se kam. Po i qika jonë. Oh, Ka këto fjale i bi. Pika e parë qikë s'm kene. Se tash edhe jom rrit, s'po dua as qikë me më thonë. Jom konë me vogël, më keni mashtru, qikë s'm kene. Nana, baba jam, Zot, ku e di ku janë, a janë dek, a janë gjallë. Ju veç më keni rrit sa s'm keni bo. Për që ata duhet me nejt me neve, mu knaq, më na bajz me ata peshe, njëni smu të tjetra gjytyre me, na, me në gjithë kena prit më të rritë i bi. Po valla se Po i grua. me më shku jeta në t'ju këqyr juve. T'ju kisha pas bele diçka. Lejo i gru, lejo mos e që ma gatë me tash. Inshallah. Mija saj ja kthejnë katër fish ma. Mos e. Fëmija jam, kom kon fëmija jam, i gjakut jam, se s'ma kthan. Mos tani ty për fëmijën tam. Qyre pak vetën, qysh ke met, qyre pak... Po sot më mirë mos me fol. Ku për neve shë pas kom rrit. Na të munu e të thonë që kjo na i qelë derën e na nimon, kjo s'ku ka hajri sojna kur gjo. Po, derën kom jav qel. Ko ka i shtri këtu me këtë plakun tën. S'po qosh pak më sille dhe ti na përshpe, me të po pak i shi që jeni gjalla, jeni... O, s'po moj o i bi, s'po moj se kur ku mujt kreti kum bo vet. Kur s'ke mujt, unë s'pe disha që pas ke mujt në herë. Ja pas ka qitë këte, pas ka mlu, apo i vjen ftoft pak, po. O, në qotë post kush ka shtinjë, se ti s'je konë qështu po. Ma zi ata që të kanë shtinjë e të kanë kallëzu. Po më kanë shti ato, po kap, mos ja fërko dorën se nuk shnoshet ai, ka që shke, kap lëviz diçka, edhe këtë shka e pas ke qitë. A për një me ftoft është ka i dhem të më kënë ata, kape këto, hiqe. Ka ka tu marrë dhin. Pik ditës me mi qitë mu këtë sanet. Sa kum shi, sa kum drejtu, mi qesin këta. Nësi më ke gjenë këtë hallë. Uh, S'ka faj mëse e kena rritë, e kena bo që kaq. E Po që ta s'keni nevojë ma me marrë. Edhe qu ti pak, qu bën ai san. Le, gru, mos u merr me ta më. Mos u merr me. Po me kanë më morë njeri. Me kanë më morë, sot kur na i bën qështu, mos na i dite ka më na qitë në udhë, më na launën. Pa je për që ta kje pas ka nisë, për që shtu më na qitë në udhë më na. Te njeve shka tha. Po, S'ju kom kur gja, s'jam e juja. Dikush ja pas ka mush kryt kësaj. Nuk e di kush. po, po, më pas kanë hajre në fok, e ke shumë tundë. Po tash zoti, Edhe, zoti na provoj qështu, tash duhet me ngu shka të thot kjo. o jam dik. E jam dorëzu se. Jo pasha zotin shka të thot kjo. O, jo, ti. Ti qështu kera, unë qështu sakat s'jam të mujt as me lujtën, a kjo tash ti lun me neve, si moca me mi, qysh don? I thash unë diçka. Kujna me thonë? Kujna? Kjo kish marrë të neqën në përkom, mos po dojke me na ni. As që e kena rrit, as që e kena mësua me na këqyra, jo. Bash majta e me të kishe pe bjen do buk, ajo kur erë me, me, me 700 në përbark. E, moj gru. E kom ditë. Që qështu funi në vjen. Ku ke që kem ti tash? Valla më nëm kishte mi gja sabet, pak që aty nejta. Po, Tash ta shoh pak e erdha të të nejtash. Unë dhe mirë ja ke bo. Shka me bëj, kish pas bijat aty e na knaqë që ti bë. Bash mi, që sheshe? Mirë, non mirë për qeft, folat bënën krejt. Ani, po, Selam banë ingjës, selam banë ingjës. E kishin vend me dorë kanë a, jo. Po, po, ato i non të edhe që kur vinë ato ka 2-3 javë rrinë. E bëjmë një ditë një darkë pa një drejta. Edhe i thirrën. Po, moj. A kishin me nejtë? Po, i non, po. Ani. Po te, a jetë të mujta, mos po nërë thjash. Jo, më jo. Kishe po dola pak, po diçka nuk është bash dillin nxehtë. Po, moj nona, po pranvera qëto e ko, herë nxehtë e herë ftohtë. Çka me bo? Tash kështë e këshirë të bohe me herë që të e të na më marrë të mu djali që të me mirë diçka. Po, moj nonë se po hon krejt. Çka me bo? Pak se Hajde, pak hajde. nisë, hajde. Ose dal jashtë, Do lëmë që të me namën. Hajde, irë dhe tje, ha? Puna qëto. unë dhe. A punë nej sena, nej sena. Po me na, mo, si do liri i mone, s'nalë atë në ditën sa por sa nalë. Ai, këna po merr mollë mrena me nejt. Ai që i ve futbol që na për mane për Zabel, na për Këshillak, sra. Po koha e mirë mërë vlla, pse me nejt mrena? Jo, jo, dhe bash, bash e mirë nuk është i bi, po do të mi dhonë zërë, sa është me, me shfrytëzu pak kohën e mirë, me nxjerr, me bo nej punë, me nej diçka. Kismet e nonë krejt kena mi bo. Se shi, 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 na ka kalë të roshi. Ai bu kanë tekët në që kjo borë, shë kënë pak. Miro. E dhe she, parë kohë është. Shumë e mirë, shumë, po ala është të A, po, tash të do, Ja ka të ka nisë pranvera. Pemt, ja ka nisë me qelë, po tu na pipiq. E kanë thënë të maqme, cëngën e fundit do të më rujt 900 vjetë. Po, Pranvera qëto e ko? Jo kështë e bënon e qi këto bashk, e, muhabet, po. Dhe mi po bo ka punë në për herë mrena. birë, be kena bona. Që nxehet nona mi në e motër. Jo ke, Te mingja të kish pa. mingja, ishin orë tha bija, po më ka zënë qështu qështu. Unë e prita këta. Sa se di ka pianismi me, me rëtlu, diçka. Po vallai që kanë orë bijat e di, edhe unë se më ka kallzu migja. Po thashë si t'ju kallzoj juve, ju shkoni më në rena. E pa shku, ne shpo na kallzu. Po thash vele mos ju kallzoj herë, po që ju më kjo më zoja, pse ka shku. Do të me shku. Do të me pa, do të me marrë. Nëse ka marrë. Po. Naj dreka, naj danka. Është më herët të poshtë atje. Agron me kishën thirrë për oshtar me shku. A, likëft. E ishë mërzit, India, Zërafet, shumë, a? E të që ishtë mërzit. Po i thash, hajde India se sot është Agroni, nesër shkoj unë. Kjo me rëmë, që në botësh. A më fort ishtë mërzit. Është me mua, bje. Po, aja që atë djali, ka as ka qika, as ti më tjetër. Një dhe një matë e mërzitën. Shoh kjo dynja. Po e ke po, shumë po shkoj. Edhe ty djerani qështu, sikur asajnë, sikur aty. Po, po, po shkoj shumë në punesën atje. Të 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 në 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 Ai se zoti i rune, no, zoti. Ashtu nuk bën me thonë. Me zonë ashtu me menu, kërkush s'shkon. Po e ki pa qare, no. Pa qare, se ta vinë letrën të shpia të Ja do të me ikë dikun mal, u shif, ja do të me shku shtu. Ja, vëlla, më inon, që ato e ki jenë të qore, se ki pek. Të gjithë mal Gjonë, ku gjonë. Do këtë veç ata që kanë mu martu, më do këtë së morë. Martohet edhe nuk shka. A dhe me kruën shpi. Valla dhe inja më bëjke që shto. Më më dhe ke mua gjoje një. Dhe që inja, ai se ko vallë. Ja, se ma mirë dhe kena se, se të martosh nuk thirë në shtonë. Se ka pos keq. Do të viqum se dikun. Ka pos keq. Jo, Ta shi e bo për martesë. Qa me bo? Ha, ha, ha. valla.